Një shaka e kolegëve të tyre nuk ka pëlqyer as pak disa punonjësve të një zyre në Japoni. Një person i maskuar si dinozaur ka friksuar jo pak njerëzit që nuk e kanë kuptuar se prania e kafshës parahistorike ishte thjesht një lojë. Skenat që të kujtonin ato të filmin Jurassic Park ishin xhiruar për një program japonez me shaka të këtij lloji. Videoja e postuar në internet tregonte reagimin e njerëzve të friksuar kur përballeshin me dinozaurin, pamundur të vinin re këmbët e personit që fshihej poshtë. Bashkëpunëtorë të videos kanë qenë një grup punonjësit që kanë nxitur reagimin e atyre që nuk ishin në dijeni të shakas.